Një veture tipit Golf 4, nga autobani që shpim për në Shkup, në drejtim të tof Shkup, ka ra posh veturën momentalisht e kemi gjetur, nuk kemi njërës mrenda në basi informatave të cilët i kemi, sigurisht që dikush e ka drejtuat veturë, është me tablat Kumanovës, kaç, për momentin nuk kemi dhe një informacion tjetër, jemi në kërkim të personave të cilët eventualisht janë gjendur në vetur. Për fatin e tive nuk dihet, por nuk i dim edhe numrin e sakt se sa kanë qenë ato persona. Janë të informuar gjithë institucionet të cilët merren në këtë drejtim, si menaxhim me kriza dhe mbrojtje dhe shpëtim. Janë ekipet specializuara të cilët në çdo moment i presim që të vinë teren. Venga, no, pero te mojiste. Muy bien, te mojiste. Uite, ne hai de vezi unde e un cata. Uite. De mai mora pilar ca toate să mă mai hite de pur. Ca pe mine dis. Ce era, ba hea. Cata lizi. Ce era, ba hea. Cadale. Hei, hei. Hello.
asta fac, să cim ce-o maceiul ăla. Ja, pass auf, ich finde da, wenn man da hinschaut, da ist die ganze Weihe gegen Kamaru, ja? Aber muss ich noch hier, wie das tun, wenn ich Kamaru... Gita aqui. Foi zática. A multa chegou no hospital.